Në kundërshtim të plot me interesin e qytetarëve shqiptar dhe partnerëve ndërkombëtar, të cilët e kanë mbështetur dhe e mbështesin fuqimisht ligjin e dekriminalizimit, KQZ dhe KAS vendosën të marrin në mbrojtje shkelësit e këtij ligji të rëndësishëm për pastrimin e politikës një herë mirë nga krimi. Precedenti i rrezikshëm që KQZ dhe KAS po krijojnë me rastin e Qerim Ismailajt nuk mund të përshkruhet ndryshe veçse si një përpjekje për të goditur vullnetin e shumicës së qytetarëve shqiptar për të pasur institucione të çliruara nga njerëz me të shkuar kriminale. Partia Demokratike nuk i pranon këto hapa prapa dhe do ta çojë këtë betejë në gjykatën administrative.